Skamo bojkot, studentët e fakultetit të drejtësisë bëhen bashk dhe i drejtohen auditoreve. Prej 2 muajsh, dera e fakultetit të drejtësisë u shoqërua nga protesta dhe ngujimi, ku një pjesë e studentëve vendosën që të bllokonin ambientet e këtij fakulteti. Por sot situata paraqitet ndryshe, pasi studentët kanë nisur procesin mësimor. Vendim ky i marr një ditë më parë pas pranimit të 6 kërkesave nga dekani i fakultetit, zoti Artan Hoxha. Studentët shprehen se vendimi për rinisjen e procesit mësimor ishte unanim, pasi ritmi i protestës kishte rënë. Ndërsa për studentët e ngujuar, u plotësuan 6 kërkesat që ata ja paraqitën dekanit të fakultetit. Unë nuk kam qenë pjesë e studentëve të ngujuar, në të vërtetë edhe unë kam qenë pro kërkesave të tyre, por pastaj mendoj se u bë pak edhe banale gjithë kjo puna dhe isha një nga studentet e para që mora pjesë kur filloi mësimi tek gjimnazi Petronini. Po na thanë që orarët do vazhdojnë të jenë të njëjtë orarë që ka qënë edhe para protestave, ndërsa për zëvëndësimin shtunë e djel, deri tani ne dim se do ketë mësim shtunë e djel deri tek sezon, por asgjë nuk është konfirmuar akoma, kështu që presim. Ishte një moment që dojë hape, sepse ra ritmi protestës, dhe ishte një veprim që morë në ndërgjegjet e gjithë, që do hape dhe vendosë që të hape. Në ambientet e fakultetit të drejtësisë, mësimi po zhvillohet normalisht dhe do zbatohet vendimi i marrë nga dekani për shtyrje me 2 javë të sezonit të provimeve dhe shtyrje të afatit të dorëzimit të dokumenteve për bursë deri më 18 shkurt.